Kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj, tha sot se tarifa ndaj madhrave serbe do të mbetet në fuqi dhe do të jetë pjesë e marrëveshjes përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë. Ai bëri këto komente gjatë punimeve të konventës së prodhuesve të Kosovës, në një kohë kur është shtuar trysnia ndaj qeverisë së tij për të tërhequr vendimin e 29 nëntorit për një tarifë prej 100% ndaj madhrave nga Serbia dhe Bosnia e Hercegovina. Kryeministri Haradinaj tha se vendimi nuk ka të bëjë me kalkulime politike dhe ai mund të mbetet në fuqi për një periudhë shumë të gjatë. Atë gjatë, sa nuk do të ndohë njohja e Kosovës nga Serbia, atë gjatë, sa nuk do të vendoset një marveshje përmblese, në anglisht e quim komprensiv, ku i ka të gjitha, edhe njohjen, edhe antarësimin o këbën, edhe borgjet, edhe pensionet, edhe të pagjetuit, po edhe hekin e taksës. Po nuk është ndarë, pra mo, tani është vetëm pjesë e paketit final të marveshjes, finale për njohje Kosovë-Serbi. Nëse diku se kalkulon ndryshe, fajnë e ka vetë, le të vazhdojnë me kalkuluem. Ai tha se është habishme se si një pjesë e vendimmarrësve po gjejnë argumente që të kritikojnë Kosovën për vendimin, ndërsa për më shumë se 10 vjet është Kosova ajo që po diskriminohet. Le të çbej kjo taksa si porosi për gjithë, po jemi zhu, po jemi të vetëdijshëm, po jemi vetvetja, edhe është vendim sovran. Pra është vendimi Kosovës, nuk i kanë marrë aleatet e Kosovës për Kosovën këtë vendim. E ka marrë Kosova, po e ka marrë Kosova në momentin kër nuk ka pas rrugë tjetër, nuk e ke marrë për i qefit. Kryeministri Haradinaj tha se taksat nuk janë të drejtuara kundër serbëve të Kosovës dhe bëri thirrje që të ndihmohet serbëve në veri dhe jug të vendit për furnizime. Tarifa nxitën reagimin e zemëruar të Beogradit dhe serbëve të Kosovës. Beogradi tha se do të kushtojë vazhdimin e bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën me heqjen e kësaj tarife, ndërsa përfaqësuesit të pushtetit komunal në Venën e banuar me shumicë serbe dhanë dorëheqje dhe shkëputën çdo komunikim me Prishtinën. Thirrje për heqjen e tarifave kanë bërë edhe Shtetet e Bashkuara përmes sekretarit të Shtetit Mike Pompeo, i cili kërkoi nga Kosova të punojë me Serbinë për të shmangur provokimet dhe zbutur tensionet. Shefja politikës e jashme të Bashkimit Evropian, Federica Mogherini, kërkoj sërish të mërkurën heqin e tarifave të cilat si pasaj, vetëm sa e ndërlikojnë më tej situatën dhe nuk ndimojnë ndërtimin e marrëdhënieve të mira fqinësore. Edhe qeveria Gjermane ka bërë thirrje për heqin e tarifave dhe që Kosova e Serbia të shmangin për shkallëzimin e tensioneve midis tyre dhe të rikthehen bisedimeve. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.